Biznesi online nuk është një mënyrë për të fituar para të shpejta. Hiqeni nga mendja këtë gjë. Edhe studentët që më pyesin për të regjistruar te kursi im, sepse un kam një kurs ku mësoj të tjerë se si të punojnë online duke shitur shërbime, pra puna që edhe un vet kam bërë dhe vazhdoj të bëj edhe sot, dhe këtë gjë u mësoj edhe të tjerëve te kursi im. Dhe shumë veta më pyesin sa shpejt mund të filloj unë të fitoj para pasi të mbaroj kursin. Një pyetje për të cilën nuk mund t'jap një përgjigje të prerë sepse kjo varion nga individi në individ. Varet për shembull se sa shpejt dikush arrin ta mbarojë materialin e kursit, varet se sa fillestar apo i avancuar është dikush që do ta blej kursin, varet nëse ju për shembull keni një aftësi tashmë apo duhet mësoni diçka nga zeroja. Nëse dikush e ka tashmë një profesion, ka një aftësi, di të bëj diçka, por nuk di të ofrojë një shërbim në treg përmes kursit, mund ta mësoj këtë gjë, ndoshta për 2 muaj, në varësi të kohës që ata kanë për të dedikuar materialit që unë ofroj. Për 2 muaj ata mund të mësojnë shumë mirë të krijojnë një shërbim, se si ta promovojnë, se si ta shesin në rrjetet sociale, si të ndërtojnë një audiencë dhe ndërkohë mund të fillojnë dhe të marrin klientët e tyre të parë nga rrjetet e tyre sociale.